Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Për gjithë ju që tani jeni bërë pjesë e kanalit dhe për të gjithë ju që keni qënë, faleminderit shumë që më ndishtni. Për para se të kalojmë tek video e radhës, unë dua t'ju tregoj diçka që i mora mamit për 8 marsin, duke qënë se para 2 ditë është 8 marsi. Doja të ndaja me ju këtë dhurat që unë i bëra mamir. Po lulja është kuqe. Ka dhe një dedikim për mamin këtu. Gjë tjetër që do ju tregoj sot është domethënë një mask që unë përdor shpesh për flokët dhe tani me që do lahem pas pak minutash, tash që dua tregoj edhe këtë pjesë. Dhe maska është kështu. Ti është vaj ulliri dhe vendosni në kokë. Nuk është e vërtetë që zëmorra të shpifem morra, të kruhet koka gjitha me radhë. Unë kam bërë për shembull njërë dy muaj ose njërë në muaj. E kam lyer gjithë kokën me vaj ulliri, flokët domethënë, edhe i kam bajtur gjysore ose një orë, po një orë shumë gjysore dhe i kam larë. Dhe flokët përveç se merr një shkëlqim, gjithashtu edhe rritet shumë shpejt. Domethënë këtë kam vënë re. Okej. Kemi vaj ulliri. Ktu tani. Teshim syzat. Nuk e di nëse dikush tjetër e ka provuar, po kjo është një mask që e bëj disa herë në vit, për shembull. Mund të jetë 5-6 herë në vit, dhe floku im shifë sa është rritur. Tani është kështu si gjufk, po është rritur gëgja. Tani, si që kemi flokët, do t'i vlojmë vaj ulliri. Do thoni ju, je duke shkuar vaj, po asa shumë jo, ba? Shumë. Dhe thoni ju që jam duke shkuar vaj në lirin këtë pëse kushton edhe ca. Si shumë, por... Se ka ndë një aty që thotë se rëzisht e ka kërë. Më pëllu e qikë dhe vetullat që në kurë nuk gjeta rahat me të vetullat e mija, po për i lujë që të më rritën pak. Tani, do të mbaj për të gjufë këntime këtu, do të mbaj për 20 minuta ose gjysore, dhe pas e do të shplej mirë me shampo, edhe do ju tregoj, pas e të saj, do ju tregoj se sa më kushën i flokët dhe sa më kujtuke. Nuk po them që ta bëni për ditë, se normalisht ashtu zë dhe parazit, po them që ta bëni një herë në 2 muaj, gjatë fiktive.
kurse disa jeni duke qenë shumë e mua, dhe unë qesha me dikë që ma tha këtë mask, por kur e provova vetë dhe pash rezultatin, ishte shumë okej. Lokët më rritën shumë, me thënë të drejtën. Dhe nuk zura morra. U lava, disa jemi qikë. Atëherë, miqimi tek flokët, mund t'ju them se mënyra më e lehtë për t'i krijuar flokët është t'i ndajmë në sektor. Për shembull, ndajmë kështu. Edhe krejë, mua më janë ngatuar pafundësisht. Për e ndryshim në vajza. Kjo? Edhe kjo. Bënë ndryshimin. Krefje live e flokove. Ka lezet robi kur lahet, ndrit i gjithi. Dhe në po ndrisën. Êshtë dikush që më thotë, ndriske, sot ndriske që nge larë më duket. Tu jemi pas larjes dhe pas krejhjes. Dhe duat ju të regoj se sa i but është floku i... Më të të ndjeni dhe të shikoni. Shikoni sa i but që është. Pas maskës me vaj u liri. Ju këshu ju duket se vaj u lirit këshu ti se që bënë atë në flokët tuaj, po në të vërtet a i thjesht e bënë flokët super, super të but dhe shkëllqyës që shkëllqe. Në fakt unë i prez vetë flokët e mija, kjo është një nga gjërat që më ka përshet rritë. Edhe kujdesem në kuptimin që edhe përdor maska për flokët. Kështu që do sugjeroj të gjitha juve mos u privoni nga ideja se baner ose kështu, po thjesht duhet t'ju them që bëni edhe ju maska në shtëpi të flokëve. Them se unë mundova shumë se kisha hedhur shumë vaj në kokë. I kam larë 5 herë me shampo, me 2 shampo të ndryshme, duke shpumuar edhe me radhë. Kështu që ju që do ta provoni maskën mos i jepni shumë vaj. Ose do ju duhet një orë për ta shpëlar kokën tuaj. Por rezultati është fantastik.
janë shumë të buta, sa kam qef të luaj tani me flokët, por nuk duhet i prek shumë sepse do vajosen pastaj. Vëm prapë për të larë. Shpresoj mos kem lënë në një copë vajollirit nga koka. Më tregoni dhe ju se çfarë maska përdorni përgjithsisht për flokët tuaj ose për fytyrën. Unë përdor disa për fytyrën, por do t'ju tregoj në një video tjetër. Gjithashtu përdor edhe disa krema që më kanë rregulluar. Shihemi videon e radhës, ndoshta me një maskë tjetër ose me diçka tjetër.